kishim disa informacione shumë të mira. Por unë kisha më të po përgatitur se ti je prind i suksesshëm. Të pas parasysh Alpin. Çfarë fëmije? Prindysha dje që pata këtu, reagimet që pat këndroi teje, kishin qenë për shkak se na ka përcjellë të shtëpia në televizor. Edhe gjatë gjishpati me babin, gjatë gjishpati me babin. Ka pa këtu që dita, dhe në qysh. Jo, vresha dje, për shafë ke egzona për... U mu këshu, këshu, këshu te. A unë e vishtu këshu. Me zisë prej të shafë, më afru vet. Po e pa që... Duhet vet me kap. Edhe me nëzi prita. E të dashën vishë, kjo tem me për fëmijët, po besoj që është edhe në shtëpi tuaja pas bisedës që patëm me i Belindën, kështu që duhet të marrim parasysh se cilën këshill që na japin profesionistët dhe të kemi sa më pak të lashe me ta. Gjithsesi tash është koha për me bisedu bashk, me komuniku bashk përmes numrave tanë telefonit 038-244-408 dhe 038-244-409. Pse bëjmë këtë sot, është pikërisht rubrika një fjalë, një lirë. Edhe kemi shumë fanje, edhe për një shikuesës shumë tregull që kemi nga Enda, cila ma mi ka dërgu dje, disa fanje shumë interesante, kështu ndërkohë mundemi me lexu cilat janë. Bashkimi bën fuqinë, ndasin, jo. Bashkimi bën fuqinë, ndasia largsin. Ligësin. Largsin, ndallim i madh. E sot mja përqesh të djeshme. Gjithë. Qa ka ndodhë, dje u kërë. Me pover pora. Të shohim se cilat janë thënje që do të nasilin shikuesit tanë duke na shkru në Instagram. Në Instagram, apo duke na thirë në numër tanë telefonit 038-244-409 dhe 038-244-409. Del hunde am dalje, gjithë. Të shohim nëse kemi telefonuesin e parë. Alo, përshëndetje. Kujdes me kauze. Po na çelët gëpeki. Nëse kemi një telefonues e presim, nëse jo po vazhdojmë shohim në Instagram. A është pat na kanë ikë 16 mjekës. O, e dijen e vish për shkak të Ky është Instagrami ynë për ditën mbarë, mund të na ndiqni, hajde follow sot, duam të kemi edhe 20 të rinj. Me t'ia bu, me t'ia bu me me ia bllloku aty më 30. Po 30. Sa janë? 500. Ti kanë ekstra çon fondi. Jo, jo janë bu. Kam shifra sakt, po. Po. Janë hek. Për ditë mbarë në Instagram është faqa jonë zyrtare ku ju mund të na ndiqni dhe mund të shihni atë regjia i lutëm një disa story interesante që i publikojmë aty nëse ka mundësi edhe sigurisht aty mund të komunikojmë bashkë për me së pyetjeve që ju mund t'i bëni. Aha, tërërërën. Password. Duhet keni Instagram për me pa. Wrong password. Ja ku i kemi vetë reagimet e para në Instagram. Ato ishin që faqën aty story, nuk e di pse u desht password. Nuk e di. Gjithsesi, 038-244-408, 038-244-409, janë numra tanë telefonit. Që të dorë, që t'i bryllat? Jo, se t'im më bëm me hile. Jo, jo, s'ta bëj, po t'amaj ku i libri. Të shojmë nëse kemi telefonuesin e parë, alo, përshëndetje. Alo. Hajde dytin, një fjallë, alo, përshëndetje. Ja që të ja, mëse që të heqë dorën. Po duhet me... Mëse që të heqë. E bo një fesh për me mri, dhe fesh. Baban e mirë po thotë ndëroje, kurse të keqin, duroje. Ndëroje dhe duroje. E nda, i ka thënë këto amë, i ka lezu në libri në... Janë këto thënje që përna shkruajnë shikuesit tanë në rrjetet sociale, në Facebook dhe në Instagram, ku i kemi 5 sosh, kështu që po e lexojmë të radhës nga Mirveta Hajzeraj, e cila thotë përshëndetje për juve, miku i mirë dallohet nga veprat, jo nga fjalët. Ndërka që në verë Suka, koha është para, time is money, po thotë fjalë popullore angleze, kjo është e para nga Enver Suka. Kjo është jona, po anglez nga kanë marrë neve. Feride i Meri Hajrizi, thotë buke kryp e zemër. Buke krype sofrë. Ndërka që Ibja, thot, heshtja është armë, me murë
më mirë ta dish se ta kesh. Gaca më lut t'i djeg durt. Burre gru, mishë thu. Ju përshëndes nga Kumanova. Përshëndetje për gjithë shqiptarët që na ndjekin edhe në Maqedoninë e Veriut dhe sigurisht këtë mund ta bëjnë përmes televizionit 21 në Maqedoninë e Veriut, i cili padyshim se ka një program shumë të pasur informativ, kulturor e që ka arritë që me prezencën e tij atje të bëjë ndryshimin tek mediat në Maqedoni. Kështu që këtë mision që kemi këtu në Kosovë se kemi punë. Ne jemi në guri. Do të vazhdojmë. Ne kemi mduket telefonatën. Po. Alo. Alo. Përshëndetje. Përshëndetje. U shkëput linja. Alo. Përshëndetje. Alo. Me dita. Përshëndetje, kush po na telefonon? Jeni në Bishevë, ju bëj rregull. Si jeni? Mirë, mirë. Zhegra mirë, sot koha më mirë, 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 mesatar. Fal, atër, cila është thënia që do të ndani me neve sot? Buka që thyhet nuk ngjitet më. Buka që thyhet nuk ngjitet më. Shumë e kuptim dhe shumë një thënie. Vale, mos e ngjit. Por që hajm. Por që hajm. Qashtu e hap gjysën, të gjysën anë. Falënderit shumë zoti Xhelil. Zot mirë, kalosh. Falënderit shumë. Zoti Xhelil është shikues i joni rregull i cili do na telefonon. Faleminderit që po na ndihni edhe në Instagram gjithë ju që jeni duke na bër follow tani. Azra Batiri, Fjolla Ajeti. Ajeti Fjolla. Ajeti. Kemi telefonuesin tjetër i cili duket se u larguam, por ai që për ton sot po thot do pendohet në mat. Kuçi. Mos prito. Kur shohët herët, i ka dy nafaka. Kur shohët, kur shohët, kur shohët herët, me të mkollon. Të shohëm nëse kemi telefonues tjetër për një fjalë lirë. Alo, përshëndetje. Tët, ma mur menja. Kërë ishte të një për ditën e sa. Po, bro. Alo, shfarë për rrëti. Alo. Ka arrit telefonat, ha? Alo. Përshëndetje. Si je? Mirë më ngjesi, zotri Rashit. Mirë më ngjesi, e një mirë. Si je sot? Mirë të fandet, ju? Mirë, mirë edhe ne, mirë. Si po kaloni? Mirë, koha mirë, shuqër sot ndrejt. Ishte me djelë. Po, pak ma mirë. Si je ti? Si po kaloni? Mirë të fandet, ju? Apo leone, si po kaloni, atë qaj keni punë ta? Mirë, mirë, varë, krejt. Apo që unë komë? Na besat. Shumë e shkurt, po ka një domethënie të mirë. Hajde, mezi po presim me dëgju. Në një kokë të zbrazët, ka mjaft hapësirë për dituri të reja. Shkruja. Shumë e mirë. Faleminderit shumë, zotri Rashit, për këtë thënie. Kështu që po besoj se nga ajo sa ne e shfrytëzojmë atë çfarë kemi në kokë, ka shumë hapësirë për një uri të reja. Për të gjithë neve. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë zotë Rashit. Faleminderit. Edhe për thonë shumë bukur. Nga i padituri se i dituri shikon punën e vet. Sot Mirveta Ajzere me thënien e saj të dytë për ditën e sotme. Ibja po thot programi juaj po na mungon. Nuk e di. Se po e mungon e i bet lutën në asqaloni, sepse nëse e me duke në ndjek. Jemi këtu? Hysnia, kemi telefonu dhe shpat. Alo? Alo? Përshëndetje? Përshëndetje. Gjyshe? Mi e me ndjek, Rukia. A, zënë Rukia, më falë. Si e sot zënë Rukia? Mirë, falën dhejt, ju. Jesë gju mirë? Mirë, mirë. Me shëndet mirë? Po, po, mirë, mirë. Kjo është me rëndësi. Cila është të një juaj, zënë Rukia? A pra të gjëmë?
Po, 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 në gjaj. Cila është thanja juaj? Po, në kështë jë tem, aj që s'ka prind, për aj që s'ka mend. Në kështë jë tem, aj që s'ka prind, por aj, që s'ka mend. Që s'ka mend. E bugra dhe kjo. Shumë mirë. Faleminderit shumë, zonja Rukije. Kështu që sot, sikur krejt po na sillen që ne ka... Ka mend, ha? Shkolla, ka mend, ka dia, që janë shumë të mira dhe le të mbetet kjo frym e thënjeve për ditën e sotme. Hajde. Hisnie Rudi po thotë sa do që e mban kokën lartë, këmbët i ke në tokë. Mërkaq zonja Fatime Latifi Haziri, përshëndetje, njerëzit largohen kur ju mbaron interesi. Edhe diçka të dashur miq, unë që po rrin telefon, po rrin për shkak të atyre që po na shkruaj. Pra, edhe thonjë. Ka një kuptimin tuaj. Alo. Këto një qështi. Mirë me gjëtë një dëgjus për Gjilonit. Një dëgjus e për Gjilonit? Po. Zdo më në prezentua? Po, po. Emri? Nakshije Këqiku. Nakshije? Po. Këqiku. Këqiku. Po. Oshtë të nga pa më duku që po të telefonat? Po, po. Qka ke kushtrim Këqikun? Kolegun ton? Po, ko, për djavë. Unë jam pjahë, me. Gjera vëta zetë, këtë linja të rritën e. Atër, zonjë... Ashtë moshë. Si është Gjilani sot, si e keni kohën atje? Shumë mirë Gjilani ashtë, thone përse e fte një gjyshe, lasha dhe të zjeqare, ku më rënë zhitër, ku më thirë shumë herë, e sot e moralizëm. Po në vjenë shumë. Jo përshëndes, e përpytje nuk të dijon e qishë. Sot pytje është një fjallë një dje, që në më do të thëtë në do një sënjë të vjetër populore, apo që e keni lezun do një libra, keni pamën do një film. Po, zhimë lezun, odjole. Falë? Qëto se si me kalëzu si ondër. Si pravë, që të diqë me thonë. Edhe, në gavim të shkurë, të ashe. Fjalla në lirë. Në i fjallë të urë që të kala me dëgju në rrugës e prej dikujna, në shta kërastis. Fjallë e urë, jam... Ose ndo një tregim, pse jo? Ajde ndo një tregim, nëse ke ndo një rëfim, pse jo? Po, të tregim një është shumë e mirë. 20 vjetë ku morë në Zvicër, 22 vjetë në Zardicë, në Vroj, shte shumë mirë. A më shte që të një me spes pikop të veç pikë shënda, së më shumë njështi. Falimderit shumë. Se të nga po gaboj. Shumë falimderit. Falimderit shumë. Gjyshe, dhe 25 vjetë i këmë bëtë parim të rëndu. Pak me vështirësi, po e dëgjojmë. Gjithasë, ne po besojmë që do të kemi mundësi ta merrim linjën edhe ndonjëherë tjetër, që t'ju kuptojmë pak më qartë, sepse pa elektronikë të përgjigjesh. Po, më shumë të marr. Vetëm e porë. Hajt, kalojmë. Shumë faleminderit. Me këtë që dëgjova me shumë vështirësi, shumë. Pasi që më duk se pat një rëfim interesant po ndodh me ne. Jo, vetëm kjo që ka jetuar në Zvicër, nëse zgaboj ashtu, edhe tash 20 vite tha, ka jetuar në Zvicër, tash po jetoj në Kosovë. Me Gjilani, më pikë. A ishte nga Gjilani, po? Po, mendoj, jo pa shka se të rëgoj këtë. Po, pra, të rëgoj që është në moshë, edhe të rëgoj që ka i tonë që 20 vite. Me mendoj që ka do është me dalë diku. Por, që se si, në njëra tjetër, po uroj që të arri të marrë linjen edhe të dëgjojmë rëfimin e zonjës. Kemi telefonuës në tjetër. Alo, përshëndetje. Alo, përshëndetje, mirë më nxesi, djetë. Mirë më nxesi, zonja, lyta fetë. Gjyshja nga feja. Gjyshja, sot. Po. Sot, overdozë. Ta është tutje. Së du mi përme. Dura me përme dhe amatë. Sot s'kohë në ndisponet. Si e kemi, si e kemi gjyshja nga feja sot? Shumë mirë, faleminderit. Po na vjen mirë. Atëherë gjyshe, si çdo herë tjetër, ne presim një thënie shumë të veçantë nga ju. Unë e kam erak shumë thënieve në fjalit shqiptare popullore. E kam kështu, libri është sikur kupshti. Ku i shkruajnë të tjerët, lexojmë ne, ose ndjellim ne hatë të tjerët. Që fundës ishme? E shkruajnë të tjerët, sikur se pëmët që mbjellin të tjerët, hatë të tjerët. Të tjerët. Shumë falemderit për gjyshe shumë e mirë edhe po uroj që nga librat të hanë sa më shumë njerës. Edhe unë uroj, ditën e mirë. Falemderit shumë. Falemderit shumë. Shumë. Mirë dhe gjofshim gjyshe. Në dëgjaj këtë së shumë e bukur ishte. Alo. Okej. Okay. Alo. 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 Përshëndetje. Përshëndetje. Po të gjofshim dhe. Përshëndetje. Përshëndetje. Zëra Minira, po? Po. Po. Si e sot? Mirë më nxesi, e një mirë, e një shesh. Apo në dëgjonë, sepse po dëgjonë dhe shumë zara të fmive?
Po, po, të ndë gjaj shumë mirë. Okej, okay. Si jësët? Mirë, këndi, që si jemi, e një mirë, a kemi mirë, mirë dhe na, këto. Po presim fanjet, bukra, fanjet urtha shumë interesante që i kemi ne, shqiptarë. Cila është ajo e ju, ajo? Kjo, e jemi jam, vëllë, një si së përdi, jo shtarë të pjefam jam. Edhe njerëz unë jam njerëz se shumë me vështirësi po ju dëgjojmë sot. Po thonë jo, gabova, zgabova një të thëmë. S'gabon kërkush kur sot të thënjë të tila. Thuaje, cila është ajo? Mali ka sy, fusha ka vesh. Mali ka sy, fusha ka vesh. Kështu që, ku do që shkon e menen që po bën diska që s'duhet me bo, se po tha diska që s'duhet me thonë, Nije që ka gjithmonë dikush është dikush around. Faleminderit shumë zonja Minire. Faleminderit. Gjithmonë mirë. Kemi një thënë tjetër nga zotëria Ahmet Kastrati, përshëndetje dy yje të televizionit 21 po thotë. Well. El Kaleshi. Më ndruam. Bëj Ylla Bas Krasnici. Bi vendi pik argjendi. Çysh bëj? Bi vendi pik argjendi. Bi. Bi vendi. Vajz, bi e vendit. Bi e vendit, me pik argjendit. Sa bu, një për vajzë. Kof zhbektesh me vesh. Kof kalesh me vesh. Kemi telefonuësin tjetër. Alo, përshëndetje. Alo. S'kemi, dhe gjoj këtë që deshta me thonë porës. Kur të pikon djersa, të knaqë buka. Shumë mirë. Dhe ka që zotri Naim Sadiku thot koka bësh pun të lëmsh. Koka bësh pun të lëmsh? Po. Alo? A kemi telefonat? Alo? Mirë më njës? Iku. Alo? Alo? Shëndetje. Shëndetje. Kush përna telefonon? Pushme e të lëush pak. Mu është me e shëllu shpat? Për të mandime në abazit. Abaza ki ide, kush është? Abazit mune të me dit. Êshtë gjyshja nga Gjakova? Që e tonë Prishtina? Po, po. A po? Bravo, abaz. Fatosi e ka shëllu sër? Pse Fatosi? Pse? Kjo po tha që e tonë Prishtin, po kjo nuk e tonë Prishtin, kjo e tonë Gjakova. Jo, kjo në Prishtin, jo tonë është Valtarja. Jo. A po gjyshe? Por në edhe jasë të ndëgjova. Ju nuk jeni zonja... Êshtë jetën Gjakov? Jo, kjo, ju jetën e në Gjakov? Po pra. Po, në Gjakov, në Gjakov. Pa tasë. Dështove. E qëve e bo, si. Si jeni sot? Shumë mirë me ju, o ku më konë ketë. Po na vjen mirë. Gjakova mirë? Shumë mirë. Gjyshe, cila është tëra që të vandash me neve sot? Po nuk rëzën dili parë, asë dytë, asë tretë, nuk rëzën. Kur nuk rëzën djeli parë, asë dyti, asë treti. Asë treti nuk të nëzënë. Jo. Falem deri shumë. A pa dhe ba një për shëndetje. Pa tjeder. Për shëndes këtë mjetën, asë ko emnin kjo ndë gjuhë se a ju në regullë se kam respekt shumë për ta. Lita Fetja? E të po, po, po. Zënë Lita Fetja. Falem deri dhe për shëndesim edhe ne. Edhe gjithë besimtarëve të tërë, lazën të tërë, muslimen një vëj, a gjërim sa më të lirë dhe sa më të mirë. Dhe Zotë i bekuat poplin të tërë shqiptarë, ku dhe që janë, pa dalim feje. Falimderi shumë, shumë falimderi. Gjyshen, kënaqësi gjithmonë kur të marim mesajët të tila, përshëndetje të tila, të shikuës dhe me njëri tjetërin, kjo të regonë që ka edhe mitësi virtuale. Normal. Sepse mësohen, edhe pse ndoshta nuk e shohin njëri tjetrin, edhe e dëgjojmë vetëm me zërin edhe e din, por edhe na kështu jemi. Faktikisht as njëri nëse kemi po. Sigurisht. Unë dikon po. Po ti zoti Rashet e ke po, kur ke qenë atje, unë e jo. Alo, përshëndetje. Alo. Kemi telefonues që është në linjë, por nuk po flet edhe një herë po përsërisim lutjen tonë të përditshme. Që kur të na telefononi, ose largoni nga dhoma ku keni televizorin, ose ulni zanin televizorit. Për shkak të mundësisë më të lehtë e më të mirë të komunikimit. Se kështu pasaj po krijohet një komunikim pak më i vështirë. Pasi... As po dëgjohet mirë. Po, sepse zëri arrin me vonesë. Ne dëgjohemi atje, na krijohet foni e tjerë.
Ate, nëse nuk kemi telefonuës, po vazhdoj të lexoj disa thënie që na kanë ardhur në Instagram kësaj radhe nga Enver Suka. Hajde. Punën e sodit mos e lër për nesër. Ai që zgjohet herët i ka dy nafaka, ndërsa ai që zgjohet von vetëm një. Çka do të mbjellësh, do të korrësh. Do të thon, edhe nëse qon avon mbile një akom. Alo, përshëndetje. Alo. Qetësi absolute. Ana Olomani. Ço bëhet? Me të lidh dikush, me të lidh dikush të zgjidh, por me lidh veten nuk të zgjidh kërkush. Varet ku i ke bën yjen. Kristina Pira na përshëndet edhe po thot: nuk pretendoj të jem më lart se të gjithë, por pretendoj që kur të mos shkelem nga askush. Kjo e mirë. Zonja Shahe Mustafa po na telefonon, por nuk e di a më e hap telefonin apo jo. Në Instagram? Që e video? Në video në Instagram. Zonja Shahe, ju lutem na shkruani, pasi që nuk mund të komunikojmë përmes Instagramit. Ata shumë nga po live. Kemi telefonus. Kemi telefonatën. Alo? Alo? Iko. Numra tonë telefonit 038-244-408 dhe 038-244-409. Mos në athene në Instagram, athene në numra tonë telefonit. Zonja Shoa, pas ka dërgu një gjëgjëz të cilën pa dyshim që do të shfrytëzojmë për ditën e premte. Premte, bro. Dita ndërkombëtare e gjëgjëza. Dita javore. Vlora Mosliu, o Zot më duro dhe më jep durim. Ashtë një që e ka dërgu për sot Vlora Mosliu. Faleminderit shumë. Për thanje, nuk e dini se kemi telefonatën tjetër. Alo? Alo? S'kemi. Do thonë, lina gjënë topëna, nëse po përvënd dikush që... Në thirë? Duam të na ndihni në Instagram sa më shumë, pasi që është një mënyrë ndryshe komunikimit që bëjmë ne, e ku shpesher inkuadrohemi live, pasi ta përfundojmë emisionin, gjatë marketingut, gjatë ndonjë kronike, kështu që mund të komunikojmë edhe ndryshe përmes Instagramit të përditën mbar. Sigurisht aty përveç komunikimit kemi mundësi me pa. Alo. Shëndetje. Sa po të kemi telefonus, ne e qesim pikën. Kush po na telefonon? Deni nga Belgjika. Meti nga Belgjika. Po, jeni mirë. Si e kemi Belgjikën, Met? Mirë, sot një kohë mrekullueshme. Mrekullueshme. Po. Ju si jeni mirë të studijë. Mirë, na. Kur ki plan në orë? Javën tjetër me kur kisme për Bajram. Javën tjetër për Bajram, dhe më ardhë. Ku jeton këtu? Kur rrën? Po, më dëgjoni po. Po, ju dëgjojmë. Dhe është aty përshëndet si ure s'pari. Edhe ka me marat që kush halo nuk i ka përshëndet. A i përshëndesim ne për dit, po me që nuk i kam përshëndet si kusit, falenderit shumë që po përmendi. Fatosin, Donerin, Arianin, edhe shefin e kamermanave, Ilirin, i cilin gjithmonë në i gjendë kamermana fantastik. Po, ju e një komplet fantastik. Faleminderit shumë, a kemë një thënie me ndamën e nesër? Po, thënë që alkoholi e duan e dhurat si parash. E kush e ka me ngut pa thënë? Nuk i dëgjua mirë. Lagë Belgjika. Pa më dëgjani? Po, tash po. Thënë që alkoholi e duan e dhurat si parash. Alkoholi edhe duhani vrasin avash. E kush e ka me ngut? Ma thënë. Kush? Kush qka? Martu me diqka tha. Ja, në gjun. Alo? Alo? E kemi lim, po nuk po flet në duhet. Alo? Iku. Edhe një tjetër u shkëput. Mbjell me një dorë, korë me të dyat. Një dorë të bereqetshme. Po, bra. Alo, përshëndetje.
Po presim që të ndani me neve dhe me shikuesit tan thënjet që i keni dëgju, i keni lexu, apo i keni pa në ndonjë film. Ja ku kemi zotri Ramiz Krasniqi që na dërgoi një, më duket pak e gjatë, ha? Kur nuk duhet të jesh si një fotografi e bukur që tregon vetëm bukurinë, por si një monedhë, nga njëra anë tregon fytyrën dhe nga ana tjetër vlerën. Vlerën, më mirë mendja. Thënja ditës së sotme. Thënja copi. Se na vyn, na vyn. Feride Imeri Ajrizi na ka dërgu thënjën e dytë, ku thot jeta është një libër i hapur, ku çdo ditë lexon një fjalë. Çdo ditë. Një fjali. Fjali. Faleminderit shumë, zonja Feride. Ne po presim edhe më tutje telefonatat tuaja, kemi vetëm edhe 5 minuta kohë, sa mund të komunikojmë bashkë për mesjell, pasaj disa materiale që flasin për filmin më të shikuar në Shtetet e Bashkuara të Amerikës për javën që lam pas, edhe që ka arkëtu plot 43 milion dolar amerikan, po kështu të flasim edhe për Dua Lipa, në cila po vazhdon të ketë suksese të jashtëzakonshme në arenën ndërkombëtare, e cili është suksesi i radhës, do ta kuptojmë vetëm pas pak, pasi ta përfundojmë rubriken një fjalë një lirë. Dhe tani po besoj që kemi një telefonues. Alo, përshëndetje. Alo. Alo. Së kemi. Shefe këtë. Masi ishte që është ja me punë. Puna është nderë, puna është vlerë. Thotë. Mos ja shiko gunën, po shiko ja punën. Bilë sa i rritë të hashtë në pleshri. Kush ka një mushpat? Enda. Enda. Lira, Liridona Reshica, po thot, shkruhet miqësi, por lexohet interes. Kjo, thik me, jo me dyteja. Kemi telefonuas, alo, përshëndetje. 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 Gjyshja nga Mitrovica. Gjyshja nga Mitrovica. Pa, a jeni mirë, si. Sa ke telefonu mot i gjyshe? Pak të më gjatë ditë dhe sa jam unë. I kom pas disa fmi në shtepe, me pa i që fmi të në qerë dhe s'ke bised në askan. Duket prej asaj gjëgjëzës, nuk në ke telefonu. Mot. Pse e tha? Pse e tha? Alo, përshëndetje. U shkëputë dhe tjetra, qka pëndodhë? Qka pëndohë dhe di që është ngarkesa shumë e madhe në këto dy numrat të telefonit që i kemi prezentuar në ekrë. S'po gozojmë i qitë dorën, po du t'mi lidhë. Po, valla, më shkuza shenë librin. Thënjët, balë. Thënjët, balë, ma se i ledzoj. Alo, përshëndetje. E di që linja është shumë e ngarkuar, por gjithsesi ne po urojmë që gjithë ju që tentonit na telefononit ta merrni linjen, sikurse që pas ka ndodhur sot me Gjyshën nga Gjilani, që tha pavarësisht që kam provu disa herë, shumë herë për me ju telefonu, nuk kam arrit me komuniku me juve për shkak të ngarkesës së linjes. E kemi pas edhe fakte shumë edhe po na bllokohen komplet thirret. Edhe kemi pas ka disa që na kanë çu screenshot për shembull. 90 thirre ka qenë një herë. 89-90. Por ju duhet të provoni, sepse komunikacioni është shumë i dendur në këto dy linjat të telefonit. Gjithsesi në Instagram është pak më lehtë. Të duhet të qitë në linja tona një semafor. Fatosin e ka dërgu një. Ngo? Më mësu në e sanë, okej. Hajde të shumë që më mësu për Fatosin. Parat hapin dyër, nëse nuk e hapin, bleje komplet derën. Bravo, Fatos. Po më pilqanë, të gjinja 5 euro që të? Më duhet për naftë. Nëse kemi telefonuës, e pranojmë, nëse jo, dhe gjojmë pak muzikë. Edhe e përfundojmë me rubriken. Nëse kemi. Edhe me shumë keqë nuk mutëm, nuk patëm mundësime. Gjyshja nga Mitrovica. Gjyshja nga Mitrovica, por po besoj që nesër me temën që do të diskutojmë këtu në Përditën Barë, apo të enjten me zgjumë do një këngë, ose të premten kur i kemi gjëgjëzat, apo thënjet, pyetjet logjike. Kështu që për çdo ditë tema të ndryshme, të cilat do t'i diskutojmë së bashku e do t'argëtohemi së bashku. Tash Elus Regjin për një këngë, më duket është Ledri në vazhdim apo dikush tjetër, sepse nuk e kemi listë. I kemi dëgjuar rastësisht.